Leonard Thodhori, i njohur si Koçole, dhe Fatmir Sulovari alias Fatmir Krasniqi, dyshohet të jenë ekzekutuar dhe groposur në fshatin Vrin të bashkisë Konispol. Prej orëve të mëngjesit, rreth 50 familjarë të Fatmir Sulovarit janë nisur drejt kësaj zone për ta krehur fizikisht dhe me mjete logjistike me qëllim gjetjen e trupave. Burimet policore tregojnë shumë të rezervuar në dhënien e informacioneve. Megjithatë, është mësuar se personat e shoqëruar prej 48 orësh janë me precedent penal. Disa madje edhe të arrestuar dy vitet e fundit nga policia e Sarandës për vepra të rënda, por të liruar më pas nga gjykata e këtij qyteti. Ende nuk ka informacion nëse ndaj tyre ka ndonjë mas arresti, por motivi kryesor i ngjarjes mendohet të jetë shitblerja e një toke, edhe pse personat e dyshuar kanë precedent për çështje të mëdha narkotikësh. Autorët e dyshuar janë kujdesur të fshehin provat mirë, pasi një prej 8 automjeteve të sekuestruara për verifikim rezulton që ka pasur disjet e gomave të lyra për kamuflim. Mungesa e provave konkrete, por kryesisht e trupave, mendohet se është arsye pse policia nuk po e konkludon operacionin me arreste. Megjithatë, para komisariatit të Sarandës është vënë re në orët e para të mëngjesit një numër i konsiderueshëm efektivësh e automjetesh, ndoshta për të rinisur operacionin që prej disa ditësh po zhvillohet në bashkëpunim me forcat operacionale të Vlorës. Ndërkohë, familjarë të dy të zhdukurve nga fshati Çuk në Sarandë kanë protestuar një ditë më parë para komisariatit të Sarandës.